Fëmijët që jetojnë në zonën e Kënetës kanë patur mundësi t'i kalojnë këto ditë vere në kampin e qendrës sot për të ardhmen. Është Disati Vitrallazi që qendra organizon kampe verore për fëmijët, duke u dhënë atyre mundësinë të kalojnë kohë cilësore pas mbarimit të shkollës. Ditën e sotme, në ambientet e kësaj qendre, u zhvillua ceremonia e mbylljes së kampit. Ai përfshiu 70 fëmijë të moshave 7 deri në 17 vjeç dhe një grup vulnerabël për këtë qendër janë sidomos fëmijët në nevojë. Misioni i qendrës është që ne fëmijëve t'u japim tema më informacion më të tepër se sa në shkollë, që t'i japim komunikimin me prindrit, t'i japim të mësojmë të drejtat e fëmijëve, se si të sillen me njëri tjetrin, bashkëpunimin në grup, si mund punojnë në grupe të veçanta, në qendër tjetër, të njihen me shoqëri të re. Fëmijët janë që i përkasin kësaj zone, por nuk përjashtojmë dhe pjesë tjetër, sidomos fëmijët që janë me nevoja të veçanta, që janë me një prind, marrin mbështetje të vazhdueshme. Me financimin e World Vision, kjo qendër ka funksionuar që nga viti 1998. Misioni i saj është përmirësimi i kushteve të jetesës dhe zhvillimi i kapaciteteve të komunitetit. Aktivitetet janë të ndryshme, siç janë ato argëtuese për fëmijë, kurset profesionale për të rinjt, shërbimet në ndihmë të grave të dënuara dhe aktivitete të ndryshme ndërgjegjësuese. Vi nga organizata World Vision, e cila në partneritet me qendrën komunitare Sot për të Ardhmen, por rreth një muaj, ka organizuar kampin veror dorë për dore. Pse neve punojmë në zonën e Kënetës dhe duke qenë se e njohim zonën dhe është një ndër zonat që ka më tepër nevojë për të zhvilluar. Nuk mungojnë dhe të rinjt, të cilët punojnë në mënyrë vullnetare për të ardhur në ndihmë fëmijëve dhe për të çuar më tej misionin e qendrës.